Thellë më zemër të Wizard a Minnesota, qëndron një nga dinastitë më të mëdha familjare në Amerikë, vetë se nuk e keni dëgjuar kur emrin e tyre. Kjo dinasti familjare ka bërë më shumë para vitin e kaluar se Coca-Cola, Nestle, Chevron kombinuar së bashku. Në fakt, ata janë kompania më e madhe private në SBA, dhe kjo kompanie e vetme kontrolon një pjesë masive të furnizimit të ushqimor. Ata janë përgjegjës për furnizimin ushqimor për disa nga markat më të mëdha atje, si McDonald's, Burger King, Kellogg's, Mars, Dunkin' Donuts. Shikoni në kuzhinën tuaj tani dhe do të gjeni një ton ushqim të bërë nga kjo mega korporate fshet. Nga pluri kakao, nga vaj gatimi, kripa, sheqeri, vezët, mishi, ju nuk do të gjeni emrin e tyre në ndonjë nga këto etiketa. Shumica prej jush, as që keni dëgjuar për këtë emër më parë. Kjo sepse kjo dinasti amerikane ka bërë shumë për të mbajtur emrin e tyre të fshehtë. Ata nuk duan që ju të dini se çfarë janë ata duke bërë pas dyrve të fabrikave të tyre. Nëse e kuptoni ndonjëherë këtë, nuk keni për t'i bler më ushqimet e tyre. Cargill ka filluar si një kasolle me një anë të rrugës, por sot ajo është të përhapur më shumë. Është kompania më e madhe private në SBA, dhe nëse do ishte publike, do të rënditeshin në vendin e 15 në listën e Fortune 500. Përballë AT&T-s, Cargill ka duart e saja në pothuajse çdo sferë që mund të imagjinohet, nga drifrat te blektoria, te vaji i palmës, metalurgjia, ushqimi i kafshëve dhe fondet mbrojtëse. Të ardhurat totale në vitin 2021 arritën 135 miliard dollar, pothuajse dy fishi i sasisë së kompanive më të mëdha bujqësore, si ADM, Bunch dhe Dreyfus. Në fakt, kjo e bën Cargill më të madhe si gjithë prodhimi i brendshëm bruto i shtetit të Marokut. Por nëse dëshironi të blini aksione nga kjo kompani, dijeni që jeni pa fat, sepse Cargill nuk do parat tuaja. Cargill qëllimisht ka mbetur kompani private. Për shumë kompani, dalja publike në bursë është ëndër, por Cargill e di se po të bëheshin publik, do të duhet të raportonin gjithçka ndaj aksionarëve, të cilët do të ekspozonin para publikut. Tashmë ata fshehorezi kontrollojnë industritë ushqimore. Ka arsye pse emri i tyre nuk bie në si, se do të pyesni, sepse nuk mund të bojkotosh diçka që nuk dihet, apo jo. Nëse keni një biznes bujqësor, thatësirat, përmbyqjet, mungesa globale e farave, e gjithë kjo mund të jetë një kërcënim shumë serios për krijuesit kryesor të parave tuaja. Shka nëse eksportet primare të ushqimit u harxhuan një ditë papritur. Ky është pozicioni në të cilin u gjet Cargill në vitin 1997, gjatë krizës financiare aziatike. Në ato kohë, Cargill merrte nga Filipinet, Taiwan, Indonezia dhe Korea. Por, posa Azia ra në krizë financiare, Cargill detiroi shumë prodhues të produkteve bujqësore nga të cilat blinte që të mbyllen papritmas. Cargill nuk mund të merrte grur dhe misër nga këto vende me të njëjtin çmim si më parë. Kështu që Cargill përfundoi duke humbur 4 miliard dollar, që në ato kohë do të ishte e barabartë me 8 vite profit për ta. Ishte një nga humbjet më të mëdha të Cargill dhe zhytja ato në borxhe. Natyrisht familja e Cargill hyri në panik dhe ndryshuan menaxhmentin dhe vënduan në krye të detirës një person tjetër për t'i çuar ata në tokën e premtuar. Dhe personin të cilën ata zgjodhën ishte Warren Staley, një ndërpunojësit më besnik të Cargill, që ka punuar për ata që nga viti 1969. Dhe kur Warren Staley u ngrit në detyrë, si koka e Cargill, ai riktheu Cargill në vendin ku donte të ishte, por më një kost të madhe. Cargill kishte nevojë të ditte nga borxhi 4 miliard dollarësh, pasi kryqi i mofit imprurës ishte kakao. Dhe kështu ata shkoan në gjueti për një burim shumë të lirë dhe e gjetën atë në bregun e Fildisht. Gjatë viteve të 90-ta, fëmijët po trafikoheshin në bregun e Fildisht si skleve. Këto fëmijë nuk paguheshin dhe mezi ushqeheshin, abuzoheshin fizikisht dhe në thelb mbaheshin peng. Në këto ferma ata detyroheshin të hedhin pesticide pa rroba mbrojtëse. Disa thonë edhe se reheshin dhe liheshin në izolim. Nga burime tjera informacionesh, fëmijët që mundoheshin të ikin, detyroheshin të pinin urin. Si ndoshkim të tjerë thonë këmbët e tyre të qajshin dhe hidhnin piper në plagat e tyre. Por kjo punë e këtyre fëmijëve mundsoi që të prodhonin kakao me një çmim super të lirë. Kështu që kompani të tjera si Nestle, Hershey, Mars dhe Cargill
i vanduan porosit e tyre aq herët deri në vitin 2005. Fondi ndërkombëtar për të drejtat e punës zbuloi përlidhjen e Cargill me kampet e skuepërve dhe ngriti një padi kundër tyre në qytetin e Abidjan dhe në bregun e Fildisht. Në vitin 2019, ata investuan $113 milion në fabrikat e përpunimit të kakaos në bregun e Fildisht dhe në Ghana. Ku në të njëjtën kohë, ata thonin që ishin kundër punësimit të fëmijëve për përfitimet e veta të biznisit. Por deri më sot, çështja nuk është zbardhur dhe prej atëherë Cargill ka vazhduar rriqen e saj me biznesin e kakaos. Biznesi kryesor i Cargill është magazinimi dhe përpunimi i produkteve, kështu që normale është që atyre t'ju nevojitet tokë e lirë për të kultivuar. Prandaj, në vitet 2000, Cargill u përfshi në grabitjen e tokave. Në vitin 2011, një nga furnizuesit e vajit të palmës për Cargill dërgoi një flotë të rojeve të sigurimit që të hapin zjarr pra një fshati në Indonezi. Arsye kjo sepse një fshatar nga aty vodi një copë fruti të palmës, gjë që ndoshta edhe nuk është e vërtetë. Dhe me këtë shkas, ata i dobuan 100 persona nga shtëpitë e tyre dhe rrafshuan të gjithë fshatin. Çuditërisht, ai vend mundsoi kultivimin perfekt të frutave të palmës. Disa vite më vonë, prodhuesit e sojës për Cargill në Brazil u akuzuan për dërgimin e disa forcave private të sigurisë në një fshat ku i sulmuan vendasit gratë shtatzëna, sepse një vendas shkeli paleje në territorin e një fabrike. Këto vendas u detyruan të lëshin shtëpitë e tyre. Kjo përsëri u mundsoi atyre tokë për kultivimin e produkteve të tyre. Natyrisht një vjedhje e tokës ishte në favorin e tyre, por nuk mjeftonte për Cargill, për planet e tyre afatgjate. Në vitin 2004, një pjesë e madhe e pyllit me dimensionet e Hawaii u pastron nga Amazoni, dhe për çfarë e përdorën këtu tokë ata? Për drithin më ushqyes në atë rajon. Prodhimi i saj mundsoi shitje me çmim shumë të lirë për shtetet e huaja. Në atë kohë u shfaqen lëvizjet e ndryshme ekologjike, si shishet e recikluara, Fair Trade Coffee, Save the Rainforest, dhe atyre nuk u pëlqenin veprimet e Cargill. Greenpeace doli me kampanjen të shpëtojmë Amazonën në vitin 2006, dhe si përgjigje, Cargill panoi që mos të blente soj nga pyjet e Amazonës. Cargill u shpërblye edhe me një çmim të veçantë në udhëheqjen mjedisore. Sot Cargill është një kompani gjigande, me mbi 115.000 punëtorë në mbar botën. Ata mbajnë një çerek të eksportit total të drithrave të shtetit. 20% të mishit vijnë nga fabrikat e tyre. 6 milion tonë sheqer gjithashtu vjen nga Cargill çdo vjet. Në vitin 2000, 7000 tonë mish i gjelit të detit u desh të kthehet prapë sepse ishte infektuar. Mesazhi i kësaj videoje është se nuk mund të kemi disa kompani të këtij lloji që prodhojnë ushqim për pjatat tona.